Ajde, kohajde, qa kohaj që e ka sot. Si gjithë dinjoja, shkojmë edhe ne në plajsh, ne fukarejt e fundjavës. Nuk jemi të vetmit që përshkojmë plajsh sot, se ne fukarejt e kemi shtunën dhe djelen. Për ka dhe fukarejt më shumë se sa një që kanë veç djelen. Për ka dhe më kej që kanë veç gjysë dite. Shku që i kena kalu gjithë të sprovat. Shohim që që sprovat do kemi sot. Si do e kalim sot në breakdadin shqiptar të Adriatikut. Jemi këtu në zonën e shkëmbit Kavajës dhe shpresojmë që të gjejmë sa më shpejt një vend parkimi ku të le makinën dhe që mos harxojmë kohë. Ndërkohë që këtej ka filluar është ora pra 12:30, 1:20 po shkon. Dhe sa po jemi futu në këtë zonën ku janë hotelet, pra për të shkuar sa më pranë breakdate. Por filloj që këtu pra shpresojnë që mos në iki pjesa tjetër e ditës duke gjithë vend parkimi. Kjo është peripecia që heqin shqiptarët nga babzia e ndërtesave, zaptojnë hapsirat publike vetëm dhe vetëm për të zhvatur njerëzit dhe ja kushohen tani gjithë se cili përveç pjesës godinës ka blokuar dhe pjesën publike, ku e ka bërë pronë të vetëm, duke dikush vendos një blok, një biril, një cop hekur. Vrum pahone. To janë rrugicat ku kalohet, për që ku në plajsh. Dhe edhe kjo makina këtu, besoj si dhe jetë hasur, dhe këtëra një makinë tjetër kërë ka kalu këtu. Është rruga shumë e gjondë për të kalu. Ja, më bëhet fjallë. Minutes later. Që për bëhet më vazi, kena 15 minuta këtu. Ec! Ecëre! Aha, në iku dita këtu më nda se erdhe më plash, jo me netu në vap. E o pa punë, të esmin djetër, që në do? Dite bugur, dite zakonshme, duhet thënë që kjo gjë ndodh çdo ditë në plazhin shqiptar, në zonat ku ndërkohë që këtë del makina tjetër. Biri gajdi zgajdi gji, biri mor të taftë të dora, biri aj të taftë të dora, Hajde kalo këtu të një shive. Opa. Si të përfundim ku dhe le makina në te? Me fusim të dyqani këtu. Hetë prap në apa. Hetë prap para. Kime me? Se të bo kështu, të bo jetë të bo si Krishti. Si Krishti kur... Kështu ke po, dërzove vëllë di. Për s'ka fare parkim di? Po si t'ja bëjmë ne? Edhe për hotelin s'ka bëjmë ne. Qa bojt që më nga? O, pra te paska!
Ai delemeria këtu. Kej fare më. Ja seriozisht ku ta lëmë. Ku tu nxemë? Ha? Tu nxemë? E nxe këtu tu? Si që patë pra, kjo ishte dita jo në plajit, se përfundim prej 2 orësh, sa rritëm gjenim do t'i me parkimi, këtëmejme prapë në shvise, si e ka për një plajit, për një fukaret. Pra, një vend parkimi ishte pengesa jo në që sot më zbëjmë plajit, që di ku mund t'alim më. Tjetë dë njëzë me gomarë.